Kjo është shqiptarja që në lindjen e mesme ka gjetur tokën e premtuar. Quhet Suela Alliu dhe prej rreth 3 vitesh jeton në Doha të Katarit, një vend që duket se ka plotësuar pritshmëritë e mëdha që ajo ka për jetën dhe të ardhmen. Një horizont i ri, një jetë e re nisur në një vend të largët, shumë të ndryshëm nga Shqipëria. Kultura orientale, njerëzit, gjuha por edhe klima, asnjëherë nuk ka qenë e lehtë. Ka mbaruar studimet për fizioterapi, por profesione ka provuar pak nga të gjitha. Fillimisht në hapat e parë është angazhuar në sektor të ndryshëm të shërbimit për klientin dhe më pas bëri hapin e madh, atë drejt botës së modelingut. Asnjëherë nuk e fsheh pasionin që ka për udhëtimin në vende që nuk i ka shkelur kur më parë, e lidhur me traditën e vendit ku jeton. Marrëdhëniet me sportin janë sporadike, por zhvillimi i Kupës së Botës në shtetin ku ajo jeton i ka dhënë më shumë hapësira për të lidhur fushën e saj me sportin. Anything to do with football last week. The museum celebrated the reception of former star. Momentalisht Suela është pjesë e një agjencie marketingu si sales person dhe talent management, ndërsa në Katar ka hedhur hapat e parë edhe në botën virtuale si influencer. Sot ajo përfaqëson atë brezi me ëndra të mëdha dhe shumë punë e sakrifica, arrin të ndërtojë një jetë të suksesshme edhe në një realitet tjetër, tërësisht të ndryshëm nga i vendi tonë. Si që ndoqët të bëhet fjalë për miken e përditshme të emisionit orë 24 në botëror, që do tjetë dhe për në përcjell emocionet më të fundit dhe atmosferën drejt për drejt nga Doha, Suela Alliun. Suela, mirëmëngjes dhe mirë se vjen në studin e 24 në botëror. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për mundësinë. Pikë së pari, duhet të pyes, si përfundove në Katar? Po bëj më shumë se 3 vite këtu, edhe ka qenë një nga ato dëshirat e mia djeg me studimeve për të ikur jashtë vendit për një eksperiencë, edhe ishte vendi i parë dhe mundësia e parë që më ofrua direkt, edhe nuk gurova, kështu që e pranova si mundësi për. E ke pasur të vështirë të ambientohesh me vendin? Me temperaturat, me klimën? Tem drejtën po, ka qenë vështirë, ka qenë shumë e vështirë, kulturë tjetër, klima shumë ndryshe, por që me kalimin e kohës jam mësuar. Ka qenë në një farë mënyrë edhe një lloj shkolle, të them. E kuptoj. Mirë, Suela, do të flasim ditë pas dite për të zbuluar se sa ndryshe dhe se sa afër janë Shqipëria me Katarin si nga ana kulturore, apo jo? Ka shumë ndryshime me njëri tjetrin? Pa tjetër, me këtë si do flasim, ka goxha ndryshime, ka goxha ndryshime, këtu është vend islamik, ka më tepër, është vend arab, ka shumë ndryshime si kulturë, por në njëtën kohë edhe mund të gjesh veten me kalimin e kohës. Momentalisht, është vap në Katar? Është vërtet, është vap, por mund të them që ditët e festa kanë filluar po ashtu, është për momentin mëngjesi me 24-25 dhe shkon gjatë ditës deri në 30. Sa shkon temperaturat në verë maksimale që ke përjetuar? Në verë është gjithmonë 45 e lartë, shkon deri në 50 është maksimumi, por që gjithsesi ajo që po u përmend edhe në më para, ka kushte jetese, kështu që janë përshtatur shumë vendit edhe ke shumë mundësira që ti fshihesh në një lloj forme të nxehtit të madh. Po shija bie. Air conditioner. Gjatë muajve të dimrit shumë pak, edhe nëse bie kryesisht është në një zonë të veriu të vendit, kështu që është shumë gjë rrallë. Suela, ditën e djeshme ke qenë në stadium. Isha në stadium pak, dhe se si kanë qenë emocionet përjetosh live, ceremoninë hapse, por pa diskutim edhe ndeshjen e parë të Katarit. Po tjetër, më dhanë si mundësi, faktikisht kam qenë edhe gjatë punës atje, edhe për të shijuar ceremoninë e hapjes edhe ndeshjen. Ishte një emocion i papar, ceremonia e hapjes shumë emocionuese. Kam përshtypjen se vërtet një përdesa u përsoll një mesazh për gjithë botën, jo vetëm për Katarin. Mund të flas shumë them drejtën, por gjithsesi për ta përmbledhur them që më bëhet qefi që një vend i tillë arrin diçka, është një gjë e madhe për të marrë përsipër, edhe besoj se kishte një sukses. Ndesha pastaj shkoi shumë mirë. Un them drejtën isha në mbështetje të vendit mikpritës, Katar. Por Ekuador luajti shumë mirë, kështu që siç e pam në fund. Sa e vështirë ka qenë të zbatosh dhe të jesh sipas rregullave të Katarit?
të them të drejtën, për mua nuk ka qenë as pak e vështirë. Shikon ndryshimin në fillim ditët e para, por ambientohet shumë shpejt me kalimin e kohës. Është vërtet që këtu nuk lejohet alkoholi në vende publike dhe është e domosdoshme një veshje modeste, është më tepër një arsye respektimin ndaj ndaj vendit, është një vend islam, islamik, mësosh me kalimin e kohës, por në një të kohë është edhe vend që i ofron këto opsione, dhe pse në një mënyrë të kontroluar, gjitha kjo, unë do të thoja për faktin se është edhe një vend, një nga vendet më të sigurta. Kështu që është një lloj sigurie, është një lloj kontrolli i lartë, por e kuptoj. Si lejon vendet dhe mund të bëj mund të ketë pashu të shijoj këto lloj opsionesh, edhe në një të kohë të jetë pak më kujdesshëm në publik. Suela, duke patur rregulla kaq strikte, ne jemi duke ndjekur në këto momente dhe faqen tuaj të Instagramit që pa diskutim je dhe një blogere dhe një modele gjithashtu në Katar. Sa e vështirë është bësh këtë lloj profesioni duke patur këto rregulla strikte? Atëherë, ndoshta fjala modesti do i përfshin të gjitha, mendoj. Nuk ka qenë shumë e vështirë, këtu është çdo gjë është e lishme, e kontrolluar në një formë mënyre. Kështu, domethënë, e lishme, për asë kohë se është e lishme, ti në kontrat me agjensi, gjithmonë ti firmos, momenti që ti figurë e një kompanije, jemë brenda kontratave, momenti pastaj modelingu këtu është diçka që nuk mund të them është shumë ekstravagant, shumë egzageruar, ose egzageruar, nuk do të thotë nuk është fjalë drejt, por jo shumë ekstravagant, kështu që nuk ka qenë e vështirë. Suela, për mua, kam gjetur vendin në një farë mënyrë, sepse besoj se varet shumë edhe nga personaliteti i personave. E kuptoj. Suela, është vendosur që nëpër stadiumin nuk do të ketë alkool në mënyrë kategorike nga mbretëria e Katarit. Është përfolur që do të konsumohet alkooli vetëm në zona të caktuara. Në diënin tënde, sa zona të tilla ka? Rreth e qark stadiumit? Janë të pakta apo masive? Atëherë, të them drejtën, nuk jam shumë e sigurt se sa është numri i tyre, por janë krijuar disa fan zone, kryesisht shumë afër stadiumeve ku të lejohet alkooli, që do thotë ata futen në këtë zonë, është një zonë e rrethuar, ka shumë aktivitete, shumë gjëra për të kaluar bukur, mund të shikojnë ndeshjen live edhe mund të pinë alkool. Në një të kohë në Dohën Katar është në gjitha hotelet me 5 yje që ofrojnë edhe facility të ndryshme si restorante, bare, tjerë, tjerë, është janë dhe nga vendet ku njerëzit mund të shkojnë edhe mund të shijojnë. Ne kuptoj. Gjitha momentet me alkohol. Çfarë lejohet dhe nuk lejohet në publik, Suela? Me shëshim të alkoholi. Alkoholi, droga nuk lejohet në publik. Veshjet që nuk janë modeste nuk lejohet në publik. Sjellje të cilat janë të dyshimta ose sjellje që nuk janë ofensive nuk lejohet në publik, po ashtu. Dhe na thuaj ndonjë kuriozitet nga Katari, ndonjë gjë të veçantë që ne nuk e dim. të mundohem të kujtohem pak. unë kalova tani 3 vite këtu dhe më duket jam mësuar në një farë mënyrë që do të bëj një lidhje me Shqipërinë. Nuk po di të them të drejtën një kuriozitet. Pak e shumë thanë ato që duken më ndryshime më drastike. Pa diskutim do të flasim në ditët e ardhshme për ndeshjet që do të zhvillohen, për atmosferën, për emocionet. Nuk e di nëse ka ndonjë ndërhyrje edhe kolegu Olsi Karagjozi nga sheshi Skënderbej për Suelën, ndonjë pyetje Olsi? Në fakt, erti, pyetjet janë të shumta për njerëzit që jetojnë në Katar, jemi shumë kurioz në fakt për këtë vend, për Katarin, një vend të cilin kemi, po e njohim ditë pas dite në këto ditë botërorit, por unë dua ta pyes Suelën, është përfolur shumë në mediat botërore për, po themi, për ato rregullat strikte, për një femër shqiptare, për një femër e cila shkon nga një kulturë, si kjo jona, në një kulturë tjetër, të rësisht të ndryshme si ajo e Katarit. A është e vështirë dhe në përgjithësi për femrat, a është e vështirë të përshtaten me një jetë të rësisht të ndryshme si ajo e Katarit? Që vinë nga një kulturë liberale, le themi, a? Është e vërtet. Do thoj që nuk është e vështirë, është thjesht se cili moment që vjen këtu i duhet pak kohë për të kuptuar se si është situata çdo gjë dhe se cilë gjë në vendet veten jam sigurt. Qoftë edhe për europianët, për shqiptarët, dikush mund të vishë në fillim edhe nuk i pëlqen fare,
dikush me kalimin e kohës ta gjej veten patjetër, dhe dikush mund t'i pëlqejë direkt si vend. Është një vend i kontrolluar, edhe një të shkurtër. Janë edhe hapësirë të tjera të cilë është e lirë, momentin që do mund të shkoj, mund të gjej vende që janë komplet normale për të ekspozuar dhe janë shumë okay.